Stafi infermierëve të qendrës shëndetësore pra një VKSH Bulqis zhvilloi një aktivitet sensibilizues dhe kontrollues për qytetarët e grup moshave të treta në ambientet e Pallatit të Kulturës në Bulqis. Gjatë këtij aktiviteti u kryen matje falas e tensionit arterial, ndërsa qytetarët u dhanë këshilla mbi mënyrat e parandalimit dhe menaxhimit të presionit të lartë të gjakut. Hipertensioni arterial konsiderohet një ndër sëmundjet më të përhapura dhe më të rrezikshme, pasi në shumë raste nuk shfaq simptoma të dukshme, por mund të çojë në probleme serioze shëndetësore si goditje në trum, sëmundje të zemrës apo dëmtime të veshkave. Për këtë arsye, kontrollet periodike dhe diagnostikimi i hershëm mbeten tepër të rëndësishme, veçanërisht për moshët e treta. Shefja e shërbimit parësor në një VKSH Bulqis, Brunilda Velia, u shpreh se kjo nismë është ndërmarrë në kuadër të muajit sensibilizues kundër hipertensionit arterial dhe synon të rrisë ndërgjegjësimin e qytetarëve për rëndësinë e kontrollit të vazhdueshëm të tensionit. Muaji maj është muaji i matjeve, ose ndryshe njihet si muaji i ndërgjegjësimit kundrejt problemeve të hipertensionit arterial. Për këtë arsye, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor Bulqis, bashkë me stafin infermieror të Qendrës Shëndetësore Bulqis, kanë marrë një fushat sensibilizuese pikërisht në grup moshat target, të cilët shfaqin më shumë problematika përkundrejt kësaj sëmundjeje. Kjo është arsyeja pse ne ndodhemi sot këtu, duke nisur fushatën pikërisht me Qendrën Shëndetësore të Bulqisës, gjë që do vazhdojë akoma dhe më tutje në çdo njësi tjetër administrative në varësitë të Bashkisë Bulqis. Për ne motoja sot është një matje e hershme shpëton një jetë. Ajo që do të them është shumë e thjeshtë. Grup targeti që ne kemi marrë parasysh për bërë matje ka rezultuar që të ketë vlera të larta të hipertensionit arterial, por pikërisht kjo lloj sfide që ne kemi shfaqur popullatës ka bërë të mundur që numri i pacientëve të rritet, sidomos në targetin e grup moshave kronik, për shkak se janë kapur që në fazat e para pikërisht gjatë matjeve të bërë nga stafi infermieror. Faleminderit. Ky aktivitet u mirëprit nga qytetarët, të cilët shprehin interes dhe vlerësim për kujdesin dhe shërbimin e ofruar nga stafi shëndetësor i një VKSH Bulqis.